Ajo që kishin parashikuar se Edi Rama po luan një rol të rëndësishëm ndërkombëtar, po del realitet. Ishte koajon që bazuar në sondazhe dhe informacionin të klasifikuara, ne kemi thënë se Edi Rama po synon të jetë sekretari për gjithshëm i NATO-s, pasi në shtator të vitit 2023, baro mandati numrit 1 të NATO-s, Jens Stoltenberg. Sikur se Edi Rama synon mendimin e SBA-s të marrë drejtimin e OKB-s. Në të dyja rastet, Edi Rama merr një rol kyç në arenën botërore, pasi duke shfrytzuar mjeshtërisht krizat botërore, apo kur ishte edhe në krye të OSBE-s, por pa harruar dhe mandatin e tanishëm si antar i Këshillit të Kombeve të Bashkuara. Ai duke patur dhe një elekuencë si dhe tregju të huaja që i zotron shkëlqyeshëm, po projekton një largim të butë nga qeveria. Akademikja gjermane dhe studiuese e komunikimit Suzana Starikov shkruan sot se Rama mund të zgjidhet në krye të NATO-s dhe ngre pikpyetjen se kush do të jetë kryeministri i radhës i Shqipërisë. Përmes një postimi në Twitter, ajo thekson se vetë SBA kërkon që drejtues i ri të jetë një nga antarët e ri të NATO-s. Edi Rama do të pasoj Jens Stoltenberg në postin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s. Në vençanti thuhet se SBA kanë insistuar në zgjedhjen e sekretarit të përgjithshëm të ardhshëm të NATO-s mes antarëve të rinj të NATO-s. E ndërsa kandidatët ishin kryeministra Estonis Kaja Kallas dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Mirë po kush do të jetë kryeministri i radhës i Shqipërisë, shkruan ajo ndër të tjera. Natyrisht që Starikov flet bazuar në informacionet të klasifikuara. E po ashtu që zëdhënësin e tij në krye të qeverisë shqiptare e cakton vetë Edi Rama, por kryeministri duke qenë pjesë e një lobimi të madh botëror ku drejton George Soros, ka projektuar dhe zëdhënësin e tij në krye të Partisë Socialiste dhe qeverisë. Ai do të jetë Erjon Veliaj, pasi krye bashkiaku mbetet mik i ngushtë me Aleksandër Soros, e po ashtu me djalin e multimiliarderit. Ndërkohë Edi Rama duke patur një miqësi të nivelit të lartë me SBA-n, me presidentin turk dhe presidentin serb Vučić, kryeministri shqiptar ka përdorur të gjithë mekanizmat e tij dhe të grupimit amerikan që të ideohet si një drejtues në NATO apo në OKB. Erdogan ka një rol të madh në NATO, pasi po luan një rol të rëndësishëm në arritjen e një marrëveshje mes Rusisë dhe Ukrainës, e duke mos harruar se forca e Turqisë mbetet jetike për NATO-n në pjesën lindore të Bashkimit Evropian. Edi Rama e di dhe vetë se mandati 4 në Shqipëri do të jetë shumë i vështirë. Pavarësisht se opozita ndodhet në krizë, por kurrë mos thuaj kurrë pasi asnjëherë nuk mund të bësh parashikime afatgjate në Tiranë. Ndaj dhe nuk do të zgjas shumë, do opozita do të forcohet. Edi Rama ka realizuar qëllimet e tij në Shqipëri. U bë kryebashkiak, kryeministër, se asnjë kryeministër tjetër pas vitit 1990 dhe tani po turret drejt NATO-s. Pas Edi Ramës fillon epoka Erjon Veliajt, a i merë Partinë Socialiste dhe qeverinë, pasi si shtam, në shtator të vitit të ardhshëm baro mandati drejtuesit të NATO-s. Po të shikosh me kujdes dhe prononcimet Erjon Veliajt në takime, nuk thot më zoti kryeministër, por i drejtohet me emrin Edi. Dhe kjo e përkthyer në gjuhën e rilindjes janë darë portofolet. Kur Rama shkon në NATO, e ndërsa Erjon Veliaj ngjit shkallët për në selinë e Partisë Socialiste, por me mandat kryeministri. Ndaj dhe në zgjedhjet e majit të vitit të ardhshëm, ku do të jenë dhe zgjedhjet vendore, Edi Rama do të kandidojë një femër në krye të Bashkisë së Tiranës. Dhe Erjon Veliaj, rigati për çelësin e kryeministrisë dhe vulën e Partisë Socialiste.